Mi po kur ndodhi në festata që një goditje, që një dëshpërim që i pa treguar. Dhe unë për një javë arrita të gjej një kontratë në Budapest, nga lidhjet që kisha, nga udhëtimet e mia, nga pjesëmarrjet nëpër projekte, dhe nuk u mendova gjatë. Thash do shkoj, do bëj dokumentat, shuni do marri vizën që të shkonte në Amerikë të studionte, goca do fillonte shkollën e mesme dhe filloi një shkollë mesme amerikane atje që gjimnaz që vërtet i bëri shumë mirë. Ishte një jetëre, ajo që do të niste në Budapest. Shiko, jo aq shumë nga për nga mënyra si që organizuar, se ne pastaj të dalat tona s'kishin fund në për takime ndërkombëtare, mbledhje, forume, konferenca. Jo vetëm ishte, nga pikpamja profesionale, por nga pikpamja personale, nga pikpamja personale ishte shumë, sepse ajo solli dhe ndryshimin dhe mbase u bë dhe shkak që ne pastaj u divorcuam. Un hika me vendim për një javë. Për një javë marrësh vendim që do t'i lë të gjitha dhe do shkoj të filloj nga e para, bile kisha edhe një si kështu inat me veten, kur shifja ato plumbët që na kalonin në kokë, ato të shtënat, njerëzit e armatosur që se kuptojnë nga vinte dhe çfarë ishte, thoja bobot që u bëra fëmijëve, që i mbylla këtu. Kështu që kur arrit, kur u hap, kaluan ja 3-4 javë, u hapën prapa aeroportet. Un shkova direkt në Ungari, bëra intervistën, mora punën dhe më njëherë bëra rezidencën që të hynte çuni, aman se këto historina tona s'kan fund me bishta. Të hynte çunit merrte vizën për të shkuar në Amerikë dhe ashtu ndodhi. Dhe në shtator ai iku në Amerikë, e kanë përcjell deri në aeroport. Ajo ka qenë dhe ajo një dhimbje tjetër, për poshtë asaj që isha është një lloj depresioni, të hikësh të lësh gjithçka dhe të shkosh në një vend tjetër. Dhe çfarë u bë se vetë në 2006-ën që 2006-ën duke qenë se un kam qenë shumë e përfshirë në lëvizjen studentore dhe kam qenë gjithmonë një mbështetje e të djathtëve, Partisë Demokratike. Kisha dalë për kafe ke bloku, takoj një mikun tim të vogël, më të ri, Neritan Sejaminin, që dhe njof që nga lëvizja studentore. Edhe im thot, Guxhol, do vish thot, do vish me ne, po i thash shikoj, jo më jo, i thash, do vi unë s'di ku jam, që kam ndërmund ta lë Budapestin kam. Fillim ato u angazhu Neritani ishte angazhuar edhe me Kopin, ën atëherë me Kopin ishte për deputet që për pak vota, nuk fitoi dhe punonte si këshilltar ke Berisha. Edhe tha, unë do flas. Të nesër më merr në telefon, hajde në takim. Ky ka qenë unë e njifja dhe vet Berishën nga vitet e fakultetit, se gjithë pedagogët ne mblidheshim te Pallati i Kulturës, ishte biblioteka, ishin dy salla dhe ne kishim një si lloj lidhje të gjithë fakultetet njëri me tjetrin, sepse atje s'kishte vende nëpër universitete dhe atje shkonim që punonim, bënim temat, studionim, lexonim, çfarë bënim. Edhe kështu shkova. Edhe në titull, me sa kujtoj, këshilltare e kryeministrit ka qenë edhe për çështjet e energjisë. Ekonomin kam qenë, ekonomi reale, ekonomi dhe reale dhe energjin. Dhe energjin, sepse ka qenë një nga personat që si gazetare e Top Show nga 2005 apo më tej pasaj nga 2006-ta, më dhën kontaktonim këshilltarët për gjithë çështjet tema. Po, dhe unë që e kam dashur ekranin, unë nuk thoja jo, e kam dashur që e vogël. Jo se në Top Show dhe e di çfarë doja ndaja një gjë, ka qenë një gjë shumë e mirë në atë kohë që e kujtoj si gazetare. Kishe njerëz, pra merri njerëz këshilltar të kryeministrit, ministra zëvendës, ministra që vinin dhe dilnin nëpër panele. Pra keni pas një politikë, një lloj transparence. Po, një politikë. Duam të tregojmë çfarë bëjmë, që ta kuptoni. Se ta tregoni ju, pastaj ju qëndroni specialistët përballë, domethënë, po që në kuptimin që ishit shumë të hapur. Kemi pas numrat e gjithë. Po ne juve domethënë për t'ju kontaktuar dhe na përgjigjeshit. Ne ishim specialistë që punonin për politikë, që bënim politikë. Pra, nuk flisje në ajër, kuptohet që politika të ndanë, do bësh ta zëm, do zhvillosh energjin ujore apo energjin diellore, po marrin energjin, dhe ti do t'i qëndroje teknikisht me argumenta kësaj strategjie, këtij plani zhvillimi që kishte ajo parti e cila ishte në pushtet. Edhe këtu kemi qenë shumë të hapur dhe të them të vërtetën, ne Berisha na inkurajonte. Mos thoni jo asnjëherë shtypit. Ka qenë, e kujtoj, se, ka qenë një periudhë që nuk ka qenë aty për të dalë. Nuk ka qenë ky komoditet edhe kjo, po thënë ky lloj prakticiteti për daljet në televizion, ëh, no? Flasim vitet 2000, megjithatë përgjigjeshin, kjo është një gjë që e kujtoj si një gjë shumë të mirë nga ajo periudhë kohë. Po edhe unë të mbaj mend natë kohë, kur ishte gocë vogël, se mbaj mend dushin. Edhe ai djali i vogël. I vogël, po ishte më i fashur se ti akoma. Kishte vogël. Kisa kishte filluar. 20 vjeç. Po shumë simpatike dhe shumë e saktë. Faleminderit, faleminderit shumë. Mirë se jemi në minutat e fundit të kësaj pjese së bashku, por tani si e do tradita, të përshëndet vajza, po përshëndet edhe nusja. Tash se çuni. Se çuni s'del. Suzana është vjera ime. Unë e njoh Suzanën prej më shumë se 20 vjetësh.
Herën e parë që e pash, thash, ua, djalli i saj i gjatë ka dalë nga kjo grua kaq e vogël? Më pas, erdhe në Shqipëri, në bëjmë shumë gjeras bashku. Ndër këtë shkojmë për kafe dhe e shof zanën duke porositur një kafe të shkurtër. Një kafe ristretto, ristretto, pra jash kjo zana e shkurtër duke pirë një kafe të shkurtër. Ajsh e shkurtër kafja sa nuk ja vlen të pini fare tani në këtë pikë. Ajo që ajo nuk di është se kur shkojmë për kafe, bëj si kur shkojnë në toalet dhe i them kamerierit t'i bëj kafe de kafenato në vënd të kafes normale. Ajo nuk e di se ka pirë de kafenato ku do prej vitesh. Ma pas ka punuar. Se ditën ja është shaka, apo? Nuk e dija, do të vërdetoj. Unë kafen vërdet e pi shumë të shkurëtër, sepse që një periud që pata probleme stomakun, po unë e, ta kam thënë, dhe në emision, unë e dashuroj kafe. Kemi qënë, kemi folo për kafe, më përqenë rriti. Edhe qarë, bëj pi shumë pak që të mund pi 2 herë, 3 herë, se me kafe dhe socializohesh, dhe bën mua bet, shkëputesh nga puna, ose takon shoqe shok të vjetër. Kështu që dhe me këtë punën e kafes ta kam thënë si janë tallur në Vlorë. Më kanë thënë, ja shpjegova, shikoj dua kështu të shkurtër i stretoj që i thon italianët, u që jam i zoje çe motra, më thënë. U që jam i motra, më thënë, çe do fare thasa me bë pis filxhonin. Kurse në Itali ja shpjegoja një italiani në aeroport në Milano, mirë më tha, kur erdhi, filxhani bosh, kontenta sinjora, më thënë. Na është në shkurtër. Prandaj është histori kafja ime. Histori. Po tani si ishte kjo punë, domethënë që se di këtë këtë se kam dëgjuar ndonjëherë. Po pse dekafeinato nuk e di. Domethënë është kam iden që është nisur me iden që të ruaj pra për çështjen e stomakut që të mos marrësh kafe. Po, po këtë se kam ditur ndonjëherë. Tani që më pas ka bërë këtë punë. Kjo pjesë të gëzon fakti që nuk sa kujdeset kaj shumë apo do si ka ndërhyrë te punën. Shikoj, ja, këtë se shohun, ja, se nuk është ndonjë ndërhyrje e madhe, ndërhyrjet e tjera i kemi kështu të hapura, kurs më pëlqen ja them, po ashtu edhe ajo, kështu që kemi, se është amerikane, ka tjetër zakone. Megjithatë prej vitesh djali me bashortën, po, janë jetojnë... që në shkollë janë njohur kur ka vajtur në Amerikë, atje e ditë si janë bëjnë lëndët e përbashkëta dhe këto jo fizikë, jo kimi, ose kjo kanë mbaruar biologji, i bënin bashkë dhe atje janë njohur. Edhe që atyre nuk janë ndarë dhe kur 10 vitesh, ë? 12 janë. 12 vite jetojnë në Tiranë. Martuar ishin në Kanada, edhe erdhi këtu. E ka shoqëruar kur çunim lëvizin Kanada për hir të dokumentave dhe kjo ishte në Chicago akoma, se që andej është. I shkonte çdo 2 javë me makinë nga Chicago në Windsor ndetja i që ishte afër. Kur ikun në Montreal, pastaj lëvizi dhe kjo u martua. Sot në fjalinë e fundit, si ndihesh? Si nën, si gjyshe, si vjerë, si vjerë, do me thonë, e kam gjithmonë atë shumë kujdes që të mos të shfaqem si vjerë, po të rika i raporti i si të thush i shoqërisë, nuk i ndërhy, edhe gjërat që s'më pëlqejnë, në njerë i them që goca ta zëmvin në dimër, të veshura me në gjëvere, po doftofen mi i them, vishi, këtë desh të vishte, direktori, po ja them atë që s'më pëlqenë, këshu që nuk... Do më thonë, ndihem shumë mirë. Me këtë dhëndrin, është më lehtë se e kam në distancë dhe raport i ri kështu si raport miqësor, se dhe s'është aq i shpeshtë. Ndërsa si gjyshe është një mrekulli. Është shumë e bukur tash, mbase unë tash i jap dhe atë dashurinë që se kam zbrazur gjithë me fëmijët e mi se kam qenë re. Një mrekulli që uroj ta shijoni sa më intensivisht në por edhe sa më gjatë të shtrirë në kohë me njëri tjetrin. Zana Guxholli, faleminderit që ishin së bashku. Kënaqësi. Në të herë të parë që fole për veten. Faleminderit dhe ju. Çpse kishe zgjedhur të mos flisje deri më sot? Jo, nuk është se s'kam folur, unë kam dhënë intervista, po çik më të kufizuara. Më të fokusuara. Jo, unë nuk kam folur për punën e divorcit, atë nuk e, është një gjë shumë private, janë fëmijët e përfshirë, dhe nuk është se ka qenë ndonjë gjë për tu përmendur, na u nda në rrugët, si thash, nga ndryshimi. Mendon që mund të ruhen marrëdhëniet e mira, raportet mbas një ndarje? Varet, nuk është se kam ndonjë kështu raport, as të mirë, as të keq, nuk kam raport. Varet si shkon, historia. Si të jetë, unë jam të mbajnë raportet mira, kuptohet, të gjithë besoj atë duan, po.
Pasaj... Jeta varet si të vjen. Si vjen historit. Faleminderit që ishin së bashku. Kënaqësi.